O ju të Vetëvendosjes, o thoni shka doni. Shka doni mundi me thonë, po na jem parti opozitë demokratike o burrë, ti veç këqyre qysh jena ul bashkë vllazërim bashkim me shki ato edhe qysh e çona dorën krejt njejt. Ne jem demokrat, na nuk jem sikur jo Lëvizja Vetëvendosje veç për shqiptar, na 50-50. Edhe ata meritojnë me kon me fitu nejsen. Këqyre qysh na ngojnë neve. Pse Lista Serbe s'po të ngon ty, po po na ngon neve? Se na jena zemër demokrati kim. Badihava ju e kini, ju s'moni me kon ju Vetëvendosja demokrat, se komunista jeni. Na jem demokrat, këqyre shkit atje, nalt në fotografi veç këqyri, krejt e çojnë dorën në trak. Jo, jo. Tani po thonë ja opozita kështu, ja opozita ashtu. Na, bratsko jedinstvo e kena pas na gjithmonë. S'na pengon kjo punë. Ti veç këqyre çfarë far kombinimi kem me Listën Serbe. Në fund të në kryt PDK, LDK, AAK, Nisma, Lista Serbe, krejt dorën përpjetë, trak tak. Me ka kishin çu për ty, Albin, po e çon për neve, pse na jem demokrat.